30 vite më parë, këtu në varrezat katolike të Rrmajit, banorët e Shkodrës u bashkuan në meshën e parë të mbajtur nga Dom Simon Jubani, meshë cila shënoi edhe rifillimin e lirive fetare pas një periudhe të gjatë dhune dhe përsekutimi ndaj klerikëve, besimtarëve dhe institucioneve fetare në Shqipëri. Famullitari i Shkodrës, Dom Vlashpalaj, thot se mesha e parë 4 nëntorit të vitit 1990 ishte dhe një bekim për ardhjën e demokracisë në Shqipëri. Saksisht sot jena 30 vite mas ati kremtimi të shejt, i cili shënoi diçka te masët veçant për jetën parazjetasht të besimtarve të Zotit në qytetin e Shkodrës, por jo vetëm, nuk e vetëm një shënim shpirtënor e fetar, por bekoj edhe ato ditë të para të demokracisë, jo vetëm për qytetin, por për marë vendin. Vetë Dom Simon Jubani, i cili kishte kaluar 26 vite në bugje e diktaturës, duke folur për zërin e Amerikës në 20 vjetorin e mbajtjes prej ti, të meshës e parë, e përshkruan atë si një ngjarje që pati rrezatim brenda dhe jashtë Shqipërisë. Kjo shkëni u ba zjarm, mori të marë botën, u ba aveniment botënor, mori për masa plebishitare, mori për masa titanike, për masa biblike, se Davidi Monigolin. 30 vite më parë, populli i Shkodrës sfidoi sigurimin e shtetit duke u bashkuar pa dallim besimin fetar për të rindërtuar dhe hapur institucionet fetare të mbyllura dhe shkatëruara në vitin 1967. Zëvgjoni, një nga organizatorët e mbajtjes së meshës së parë në Shkodër, vlerëson rolin e Dom Simon Jubani dhe të rinisë shkodrane. Nuk di ka me ja fillu me diftu, sepse ishe një datë shumë e frikshme, një datë që rinia Shkodrës zbashku me komunitetet muslimane, u bashku në bashk me qëllim për hapjen e kishës, mas më rapa e gjamis, që morëm i pjesë në qëllë bashkë. Në 30 vjetorin e meshës së parë, në salën kardinal Mikel Koliqi të arqipeshvisë Shkodrës, u mbajt një konferencë përkujtimore ku vlerësua roli i Dom Simon Jubanit si dhe i shumë të rive shkodran të cilët mposhtën frikën dhe sfiduan diktaturën. Meshtarët në krye Don Simon Jubani, me disa besimtarë, guximtarët e fesë, sfiduan rregjimin komunist dhe u kremtua meshe parë në varreset e Rrmajtë në Shkodër. Falenderojmë Zotin, Zojë nën e kështë të mire, dhe martire tanë. Dikush e prej tyre e kishte profetizuar gjatë të torturave. Nga në nën toka, ne do të jemi më të fortë se ju, dhe do të rindërtohen në kishat që jeni duke shkatëruar. Ndërsa atë Mikel Plumaj, tha si qytetarët e Shkodrës, katolike musliman, pas meshës së parë u bashkuan dhe me të njëjtin entuziazëm, 5 ditë më vonë rihapën xhamin e Plumit, duke nxitur zhvillimet demokratike pas një periudhe të gjatë 45 vjeçare në diktaturë. Me të njëjtin entuziazëm rinia shkodrane do të mlidhej vetëm 5 ditë më vonë për mirëhap xhamin e Plumit. Është realisht për të vlerësuar shumë bashkimi i sinqertë dhe vllaznor i rinis edhe i gjithë popullit Shkodrës në këto dy gjarje unike. Po aq unike dhe me vlerat veçanta, janë edhe dy klerikët që u përfshin në këto dy gjarje, pishtarë të ngjalljes e besimit në Shqipëri, të ndjerëve Afis Sabrikoqi dhe Dom Simon Jubani. Gjatë konferences përkujtimore të 30 vjetorit të meshës së parë, familja e Shkodrës nderoi edhe disa prej organizatorëve të kësaj ngjarje të vlerësuar si sinjali i parë i shëmbjes së rregjimit komunist në Shqipëri. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Plum Sulo.